Libri Kapelat prej kashte qarkulloi për herë të parë në vitin 1946 dhe më pas u botua në Paris në vitin 1950, që nga ajo kohë Camus, një prej autorëve më të shkëlqyer të letërsisë botërore, shkroi se dielli ishte zhdukur nga librat në vitet e sotme dhe ata na bëjnë keq shpeshherë në vend që të na rrëfejnë apo të na ndihmojnë në jetë. Por sekreti ende ruhet në disa libra dhe përçohet ndonjëherë nga një rihtar tek tjetri. Margarita Liberaki me Kapelat prej kashte është pa diskutim një nga ato refrene ku jeta është një frymëzim i madh, me diellin pa diskutim, me një atmosferë të shkëlqyer, me ushqime të jashtëzakonshme, me mikpritje, por shumë frymëzuese në mënyrën se si sjell Gjallimi i jetës vjen edhe në imazhin e përzjedhur për romanin e autores greke, Kapelat prej kashte. Po këtë libër kur e shikon, mund ta shohësh në bibliotekë, a mund ta shohësh në një librari, të shohësh kopertinën e këtij libri, më një herë, unë nuk e di, unë për vete e kam këtë ndjesi akoma, që ndjej jetën, ndjej diellin, ndjej ngjyrat, ndjej edhe aromat e mesdhellit. Tre vite në atik, në fakt janë tre vite plot me emocione, pasion, në kërkim të dashurisë, të cilat do të na ndihmojnë shumë në një periudhë të zymt ku po jetojmë. Jemi në kohët e pandemisë dhe Kapelat prej kashte për mua ka qenë një burim frymëzimi, një burim dielli për të ushëruar, po themi, nga i gjithë izolimi që na kushtoi COVID-19. E vogla e motrave Katerina, ajo na të rrëfen të gjitha aventurat sentimentale më së shumti që ato kanë kaluar gjatë këtyre tri verave. Por gjithashtu përveç aventurave sentimentale, kemi dhe aventurat e tyre të brëndshme, të cilat na tregojnë, të cilat na çojnë që të në zbulimin e jetës dhe të personalitetit të këtyre tre vajzave. Ajo që është e bukur në këtë libër është sepse nëpërmjet ritmit të haresë të këtyre vajzave, të gëzimit të këtyre vajzave, të lotëve të dashurisë të këtyre adoleshenteve, të zhgënjimeve dashurore rinore që ato kishin, faqe mbas faqe lexuesi zbulon mesdhellin. Dhe pikërisht ajo që të ngelet në mendje mbasi lexon këtë libër është gjithmonë ajo ndjesia që ti ke, që je mbushur me aroma, je mbushur me ngjyra, je mbushur me jetë. Kapelat prej kashte vjen në përkthyer në Shqip nga Mirela Xhaferraj. Me një stil të veçantë të rëfimi dhe përmes një larmie karakterësh femërore, pasurohen në roman shqetësimet, pasionet, sfidat dhe pasigurit në fazat të ndryshme të jetës e një gruaje. Kapelat prej kashte është një roman që e çon lexuesin në kohë të tjera, dhe ngjall tek ai emocione dhe ndjesi të njohura e të panjohura. Është një roman që lexohet e rilexohet. Nuk është e rastësishme që në Greqi janë bërë mbi 50 ribotime të tij. Do ta sugjeroja si një libër i cili është plot diell dhe që rrëfen pa diskutim histori dashurie, brenda, ndonjëherë edhe në përfim të pasionit, detyrimisht sepse duhet ta përfshijmë në jetën tonë, sepse dashuria është diçka e madhe dhe Atika bashkë me diellin, ky vend i jashtëzakonshëm bashkë me tri motra do të rrëfejnë gjëra të jashtëzakonshme që do t'ju përfshijnë dhe pa diskutim nuk do t'ju bëjnë që ta lëshoni librin nga dora, jo vetëm në verë, por gjatë gjithë vitit.